إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فالدري بتقون الله ذو الجلالة لنقبو بيستارت دينة الإسلام صلواتة ذا سلامة ينبي محمد صلى الله عليه وسلم Çata që ka Allahu dhul gjilal e uzon në rrugën e drejt, nuk ka kush ka mundët me shtremu, po qaj shka shtremohët, mu që këtë dunjoja me drejtu, nëse nuk e drejtonë Allahu dhul gjilal, nuk mundët me u drejtu. Na pra jemi duke bisedu në lidhje me dhikrin apo me përmendin e Allahu dhul gjilal. Edhe thamë se përmendja më e bukur dhe më e mirë është leximi i Kuranit, isha Allahu dhul gjilal në banë prej tenve. Ki alimi i Medinës, shka e ka shkuj do thot këtë qitap, e ka shkrujt një kaptin për ka për moralin e bardhësve të Koranit. Dhe tha, qëfar moralin du të me pas qaj qka ashtë hafëz, apo qëfar, Kur'an, qëfar moralin du të me pas qaj qka din di shka prej fjallëve të Allahut atin e i koshmi falë. Ashtu që ki ders ashtë për ketë neve, dhe thot, nuk ka veç për hafizat e Koranit, po dhe thot, ashtë për të gjitha ata të cilët, dhe thot, e kanë mësu spako bile një sure të Koranit, isha Allahut dhe gjilal, në rinjallë për para madhënjës tina me sa ma te për Kur'an, se qaqë sa të ledzojna për i Kur'anit a Allahu dhu gjilal, qaqë kina me pas venin të olë në gjenet, isha Allahu dhu gjilal në ban prej banorve gjenetit. Thot, me këtë moral duhet të pajisit gjdo musliman. Dhe thot, mas pari her dhe shumë konë musliman. E mas e nejna dhe thot, vinë ato pun tjera, ashtu që ki moral dhe thot, ashtë përse cini musliman. Pavarësisht se sa ka mësuar përmendsh prej Kur'anit, dhe me ka asht hafiz, apo din disa veç pisureve të Kur'anit, nuk ka më rëndësi, ama dhe thot që to senet të cilat do të përmendmi, dhe thot duhet mi pasën një musliman. Prej moraleve të bartësit të Kur'anit janë, e para, me ketë vepër të ketë përqëllim afrimin tek Allahu. Dhe thot me leximin e Kur'anit, duhet me pasë në synim, me u afru ma te për të Allahu. Pse se lezimi Kur'anit ko ka dhikr. Ha? Inna nahnu nezzel në dhikra, wa inna lehu le hafidhu. Na e kemi zbrit këtë Kur'an, edhe këtë dhikr, këtë përmendje, edhe na do të arrujna. Edhe na do të të kur bojna dhikr, për shka e bojna? Që sa ma te për me u afru e të Allahu, atina e kosh mi falë, që gjuha e jonë më konë e lakt me përmendje në Allahut, që Allahu më konë i knash, do të të me gjuhën tonë. Ashtu që qaj i cili e ka bo njët me ledzu Kur'an, që libi i njëti tina, dhe të shka më konë për mu afru të Allahu atina i koshmi falë. Pse? Se Imam Buhariu, një dit e kalzova pak për Imam Buhariu, nëse e kujtovët edhe e pruna që tapin e tina, e tham që hadithet e tina dhe thot, ketë që ka janë përmenta ati, ketë janë sahiha, qka po thot, hadithin e parë me cilin dhe thot e ka njës këtë qitap, ka thonë, inë me l'amalu bin njëa. Se cilën punë që ka e banë, ka mu vlerësu si pas një jetit që ka e ki. E pitinve që ka është, edhe leximi i Kuranit. Dhe thot, edhe leximi i Kuranit, është një punë. Qashtu që që i ki një jetin, qashtu e ki shpërblimin të Allahu dhul gjilal. Qa i shka e ka shpërblimin një jetin, që me këtë leximi të Kuranit, mu afru të Allahu dhul gjilal, shpërblimin dhe ta ketë të Allahu atina e kosh me falë. Sa e ka shpërblimin? Elif, la, mim. Dhe thot, elifin është la, harf, mimi është harf, lami është harf. Dhe thotë përse cilën qka na e ledzojna, i kina ka 10 sevapë. E kujna donë Allahu dhul gjilal, ja shtonë dërejgjet në basë një jetit të cilën dhe thotë aje kaë, qka e kaë dhe thotë për Allah. Omer ibn Khattabi radiallahu anhu. Omeri është khalifja i dyti muslimanve. Dhe thotë mas vdekis për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, khalifja i parë, Ebu Bekri, radiallahu anhu, mas Ebu Bekrit, ashtë Omer, radiallahu anhu. Omer, radiallahu anhu, ashtë prej banorve gjenetit me hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. 10 veta, i ka përmenë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një pjatin ve 10 vetave, ashtë Omeri, radiallahu anhu. Omer, radiallahu anhu, shka ka thonë, në kohën tonë, dhe thot, kohën e Omerit, radiallahu anhu, të gjithë ata që e kanë mësuar Kur'anin, kanë pasur për qëllim Allahun. Njeti i tyre ka qenë arritja e knasisë Allahut.
thot kohën e Omerit radiallahu anhu, edhe shokët e tina dhe sahab, që kanë kohën dhe thot, qëllimin final, ledzimit Kuranit, mësimit Kuranit, qka ku akon, që për me knaqë Allah, njetin e pas kanë pas dhe thot për Allah. Në kohën e fundit, dhe thot mas vdekës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe mas vdekës shumë sahabëve, dhe thot qka, në kohën e fundit shoh njerëz, kam frikë se ata po e mësojnë Kuranin duke pasur për qëllim atë që është në dorën e njerëzve. Subhanallah. Kjo kur në kohën e Omerit radiallahu anhu, i cili të thëtë akonën generata më e zgjedh. Ndërsa mas kohës Omerit kush vjen, generata e dytë, generata e tabiinve. Dhe thëtë, generata e parë më e zgjedh është sahabt. Masële, kush vjen, vinë ata shka i kanë po sahabet. Ata shka i kanë po sahabet janë tabiin. Masën e kush vjen, ato shka i kanë po shokët e shokët pejgamberit al-Islam, taba tabiin, për të cilët ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, khairul kuruni qarni, generata më e bukur, më e mirë, është generata ime, thumë me ledhine e lunehum, thumë me ledhine e lunehum, pastaj vjen, qaj është ka vjen mas shokëve të mi, masën e vjen, shka vjen mas shokëve të mi. Masën e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se cilën 100 vjet, Allahu dhul gjelal e qanë ka një njeri, i cili njeri e ngjall dinin e Allahut atin e i kosh mi falë. Në asajna, 1443 vjetë mas hijretit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kja të folë për para 1440 vjetëve, e para mendoj dhe thotë sot që shabohen dhe thot puna e lezimit Koranit, isha Allahu dhul gjelal në drejtonë. Kishka për thotë, në kohën e fundit, shoh njerëz kanë frikë se ata po e mësojnë Kuranin duke pasur për qëllim ata që është në dorën e njerëzve pasurinë. E inshallah Zoti mas parhem drejton mua si imam, se shpesh herë apo duhet me lexu Kur'an për shka. A kanë hat? Më apo hat për dikujt na. Me mishin xhep 100 euro. Ha? Dikush jep pak më shumë, inshallah Allahu më fal. Ose hajde hoj se duhet të shkuat te vorrët, apo te vorrët aty duhet më aknu tani. Jasina dani asher, e pëtën, për me hinë gjep, e sa le dzojna për Allah, ati një pikpytje ma dhe ishala Zoti, mi falë mu mas pari herë. Jo juve se ju i një këtë aspekt shumë, ma për para dhe ma devat shumë lezimin e Kurani, se sa natë të cilë dhe thot, e këna morë këtë vazife, na përsu për tonë, ishala Allahu dhe gjilat, na i falë gabimet. Me lezimin e Kurani, dhe me mbrebjat tjera, ta keni për qëllim vetëm Allahun dhe shpërblimin e ti. Këta kush për thot? Omeri, khalifja i dyti i musliman, dhe thot, me leximin e Kuranit dhe me vepra tjera, dhe thot, jo veç Kuranit, po si cilën vepër, ta kemi për qëllim vetëm Allahun dhe shpërblimin e ti. Se qaj i cili dhe thot, me veprën e të vetë, shka e banë, pa marë përësysh, a është Kuran, a është abdes, a është namaz, a është sadaka, a është vizit, a është një lafë, nëse e ka për qëllim me kënaqë Allahun dhul gjelal, e ka shpërblimin të Allahun. Por nëse e ka për qëllim me kënaqë dani kanë qeter, apo për dani interes, atërë dhe thot e mërë që atë interesin, ndërsa të Allahun dhul gjelal nuk ka kur gjanë tjetër, isha Allah Allahun dhul gjelal në ruhë. Qetra shka ashtë, e para dhe thot një jeti. Mas një jeti shka vjen? Puna vjen. Thot të zbatojmë në praktik mësimet dhe moralet e Kuranit. Dhe thot, qëta shka na imëson Kurani, atëherën praktik dhe thot, ti zbatojna. Shokët e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, shka thëshin, thot, imësojshmi 10 ajeti për pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. 10. Edhe thot, nuk mësojshmi ajeti tjera, për deri sa që të 10 ajeti nuk ishtishmi në praktik. I ka mësu 10 ajeti, i ka shtin në praktik, po, e hajdi që ta i përmësoj edhe 10 tjera. Ha? Ashtu që se cilë ajeti shka e kanë mësue, janë mundu me shtin praktik. E nëse e kanë shtinë praktik, kanë mësu qera. Nëse jo, dhe thot kanë me, apo janë mjaftu me që thot, dhe thot, shka i kanë mësu. Ashtu që t'i zbaktojmë në praktik mësimet dhe moralet e Kuranit, duke e përmirësuar gjendjen dhe forcuar besimin. Pse? Se kur ti lexon Kuran, edhe qatë Kuran shka e lexon, dhe thot e praktikon, kjo dhe thot tashton shka, tashton dhe thot imanin. Allahu dhul gjilal Kuran për thot, وَإِذَا مَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ فَمِنْهُمْ مَنْ يَكُولُ أَيِّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ إِمَانًا
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. شابثت الله ذو الجلال كرش بالت دنيا سورة ها؟ دهتت كرش بالت دنيا سورة ناثم سيكوراني كو نيشن اكاترمت سورة ما سنه سورة ندهن نايتة اتا شابتان زاكو نيشت شميتة سورة كانار پرشمو سي كمپلت اما سورة تغاطة كانار كاپاك كاپاك اما ما سنه ندهتت اتو يان كمپلتوه نسي تسين فون Ramazanit, që ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e në jetën e fundit apo vitin e fundit para se me vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka ardhur Xhibrili ja ka bë hatme pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dy herë. E përmendëm këta, edhe e ka kompletu, do thot krejt surrat që kanë Kur'an. E këtu në surën Teube, Allahu dhul xhelal po thot, kur shpallet ndonjë sure, disa prej atyre që kanë dyshim në zemrat e tyre, pi munafikëve, dhe me kë kur vjen tani sura ato çka thon, kujt prej juve do t'ja shtoj besimin kjo sure dhe me këtë qëtaj erdhë një sure e re e kjo sure e re e shka erdhë apo ja shton dhe një kujna besimin apo nuk pja shton përsa u përket besimtarve dhe thot ato shka janë besimtar kur vjen një sure e re atyre kjo sure u ja shton besimin dhe ata gëzohen dhe thot që ka ardhë dhe thot një sure e re dhe thot besimtar të gëzohen po qka dhe thot ka sure kur kanë ardhën për nga mirë sallallahu aleyhi ve sellem disa prej sahabëve të cilët janë kanë larg pams e në mesin e tinve Ebu Bekri amërzit për cilën amërzit kur ka ardhur idha ja e nasrullahi wal fath të thotë kur e kanë ngu këta Ebu Bekri ashtë mërzit ka thonë pse po mërzitesh ka thonë për mas i ardhë fitoria mo e ka sonin për nga meri sallallahu alaihi sallam e ka kuptue qka mas kësajna të thotë a e kemi qartë të thotë nuk e ka mërzit surja si sure për e ka mërzit që do të mundo me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ashtu që secila sure që ka vjen apo secila sure të cilën muslimani e mëson, veç kanë t'ia zgjat, edhe t'ia zgjanu, edhe t'ia rritën imanin. Pse se sa më tepër shka mëson, edhe sa më tepër shka praktikon pi dinit të Allahut dhul xhelal, aty na shkon duke u rritën edhe duke e shtue imanin. E sa u përket atyre që kanë sëmundje në zemrat e veta, do thotë ata janë shka munafik. Atina kur ti thot e edhe që ke sura në Kur'an, edhe që ki urdhën në Kur'an, edhe që ki obligim ashtë në Kur'an, edhe që ki ndalesë ashtë në Kur'an, atina veç shkon t'ja shtue kufrin, shkon t'ja shtue dalaletin, shkon t'ja shtue dhe thot atë udhën e prapsht, isha Allahu dhu gjilaj në arun pitinve. Ata dhe thot shka kanë smundje në zemrat e veta, ajo u ashton edhe më dyshimin që kanë dhe ata vdesin si mohues, apo vdesin si qafira në udhë billah, Allahu dhul xhelal na ruaj. Wa amma alladhina fi qulubihim marad. Do thot ata te cilet ne zemrat e tyre kan smundje, fa zadat hum ridsan ila ridsihim. Do thot ja shton fllitsin, na at fllitsin çka e kan ata. Na per zemrat e tina wa matu wa hum kafirun, edhe ato vdesin si qafira, inshallah Allahu dhul xhelal na ruan pe tyre. Do thot këto ajete 124 dhe 125 janë ajetet e fundit surës Tauba. Surja dhe thët e cila fol për shka për pendimin. Surja e cila dhe thët ashtë e njësët pa bismillah. Dhe thët këtë surët kanë bismillah, vetë surët Taube dhe thët njësët pa bismillah. Njësët beraëtu min Allahi, ile ledhina ahetu min el mushrikin. Ashtu që dhe thët djetartë folin pëse se kjo surë ashtë dhe thët pa bismillah, për atë rësujë se fol për mushrikat, e për mushrik nuk ka dhe thët nevoj për mëshirë. Mëshira është për ka, për besimtarët, për ata që e ka njohë Allahun atina i kush mi falë. Ka o masin edhe komentet shumë ta, po kjo është ajo që ka ma tepër ulemoja silën, dhe thëtë që pse kjo sure dhe thëtë ka ardhë, pa bismillah. Disa e përmendin që dhe thëtë është e përmend innehu min Sulejmanë wa innehu bismillahirrahmanirrahim, që ki bismillah shka është dhe thëtë të Hazreti Sulejmani, kule ka qu letrën Belkisës, dhe me kjo është për qëtë fillimin e qasaj sure. Çka thot Kurani nuk ka zbritur veç për të lexuar. Ha, do thot nuk ka ardhur veç me lexu. Pa e mësuar, pa u pajisur me dijen e tij dhe pa punuar me të. Do thot Kurani pas ka ardhur për shka, çata shka e mësojna me praktikue, me zbatue do thot në jetën tonë. Fudail ibn Iyad. Folëm një ditë për çet alim të madh. Fudail ibn Iyad, logaritë dhe thot generata e tretë, taba, tabiin. Qka thot ki?
Thot, në të vërtet, Kurani ka zbritur që të punohet me të. Ndërsa njerëzit leximin e Kur'anit e kanë bërë punë për përfitim. Allahu Akbar. Kjo gjenerata e tretë. A më rrash. Pitinve do thot pi ulemave tinve Fudhail ibn Iyadi, çka po thot Kur'ani ka zbritur me punu e disa do thot e kanë bërë obligim punë. E kanë bërë inshallah Zoti nuk na ban piatin me çka me Kur'an përfitojna, po na ban piatin me çka e lexojna Kur'anin. Edhe shka e zbatojnë, dhe thot, njetën tonë, e me ta, inshallah, në rritet imani, e nuk bëhemi munafik, që me na ushtuhet këqijat, edhe me vdekësi qafira në udhubillah. Qetra shka, duhet me pas parasysh, a shka, mëson Kur'anin, edhe mundohet me lexu, dhe thot, Kur'an, edhe me jetu me ta, të mundohet të kuptoj sa më shumë, se me shfar e ka detyruar dhe obliguar Allahu atin e i kosh më falë. Kur e bën këtë, me njëherë i zbaton ato. E jo të jetë qëllim përfundimi i surës. Imam Hasan el Basriu, rahimahullah, çka thot? Imam Hasan el Basriu, edhe ki, dhe thot, ashtë prej taba tabiinëve, dhe thot, gjenerata e tretë, mas vdekjes pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam. Thot, nuk llogaritet hafidh. Hafidh, dhe thot, nuk rregullitet, nuk logaritet kur njeriu e mëson ata përmendsh, e nga ana tjetër i shkel kufit e përmendura në të. Dhe me kënëse e kemsu këtë Kur'anin përmendsh, edhe nuk i zbaton urna të cilat Allahu Dhul Gjelal i ka përmend në ta, atëre do thot nuk logaritesh hafiz. Ti e di përmendsh, ama hafiz nuk je. Po hafiz kush është? Qaj i cili i rur parimet të cilat Allahu Dhul Gjelal i ka prune në Kur'an. Si pas kujna, si mas Hasan el Basriut, dhe thot taba tabeinit, i cili akon dhe thot alim, edhe që shme thonë udhec, shpitëror i muslimanve të Basrës, në atë kohë, për atë arsye dhe ja kanë gjitë imnin, Hasan el Basriut, se ka jetu dhe thot qytetin e Basrës, Basra e Sodit. Ka prej tyre që thonë, e kam lexuar Kur'anin nga fillimi deri në fund. Këto janë llafet e tina, shkapi lexoj. Timam Kujna Hasan el Basriut. Thot, e kam lexuar Kur'anin nga fillimi deri në fund, pa harruar, rëzuar asë një shkronjë. Mirë po realisht e ka rëzuar tërë Kur'anin, sepse nuk ka punuar me atë që ordoron aji. Dhe me ke, ke ka lexu Kur'anin, ke, të pinë fillim të këtërti në fund, pa mos e leon asë një harë, për çka? Nuk logaritet hafiz edhe nuk logaritet lexu, sepse se i ka shkel parimet shka në Kur'an. Tek këta nuk shoh moralin dhe sjellin e Kur'anit dhe veprën me të cilën nxit ai. Do thot një njeri i cili thot e mëson Kur'anin përmendsh, edhe masanin do thot i shkel urnat të cilat janë në Kur'an, ki do thot nuk është hafidh sipas mendimit kujna Hasan el Basrius. Pse se ato e kanë llogarit jo vetëm me mësu, edhe jo vetëm me lexu, po qëllimi final çka është? Me punu në basë që asajna, të sinë Allahu Dhul Gjelal, na i ka prëmu. Pse? Vë i dha ma unzilet suratun, fe min hum me jekulu e jukum zadet hum, adhihi imana. Dhe thotë, kur jenë një sure, disa, thotë, e kujna pra kjo sure, i ashtoj imanin. E ata të cilët kanë besu, këtë një ashtojnë imanin, pse se e praktikojnë. Ama ata të cilët nuk kanë besu, nuk e praktikojnë, i ashtojnë atin veshka, kufrin në udhubillah, ishala Allahu Dhul Gjelal, në arun pitinëve. Nëse ju kujtohet, një ditë kina folë këtu për hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe thash, apo thon, është një përmbledhje e këtë haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam si fjalor i haditheve. Qatë përmbledhje të haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë shkruajtur orientalistat, mesin e tinve edhe një serb i Beogradit. Që me bo, me hinj, me fol, me ta për hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i din hadithet e pejgamberit ma mirë se shumë hoxhallar tonë. Ha? Po a ka dobi pja sajna? Për para Allahu Dhul Gjelal nuk ka dobi. Pse ai nuk i ka bënë për me besu, po e ka bënë do thot punë, vepër apo ton. Ashtu që do thot dikush edhe pse din prej ajeteve të Kur'anit, por nëse nuk i praktikon në udhbilla veç kamushët me gjunah e nuk shkon me sevapë. Inshallah Allahu Dhul Gjelal nuk na ban pitinëve sipas mendimit kujna,
Hasan el Basriut, i cili akon do thot njeri i gjeneratës tret që ka i ka livdu për nga meri sallallahu aleyhi sallam. Dhe pasi Ebu Bekër el Muhammed ibn Hussein el Ajurri, do thot kina është një djetari cili ka shkuj do thot për ahlakin, për moralin, se qysh do të me pas do thot muslimant, shka thot Rahimullah përmend edhe disa moralet e tjera, thot besimtari i menqën, kur e lexon Kur'anin, e shfaq vetë vetën para ti, dhe thot qaj shka ashtë musliman të aman, kur e lexon Kur'anin, mundohet me gjithë vetë vetën që ati të qëto ajetet. Ha? Për shemë, Allah i po thot Elif Lamim, dhali kil kitabu lara i befi, hude lil mutekin, e ledhini u minun e bilgajb. Ha? Ka ndër takshirë, aja mune e qaj shka zonë besë të gajbi? Aja mune e qaj shka e fali namazin? A jam unë që ai shka jap sadaka? A jam unë që ai shka respektoj babën e nonën? A jam unë që kam mbron api haramit? A jam unë që e kum lënën mishin e derit edhe gjakin edhe alkoolin edhe bigjozin edhe do thot ndalesat? Do thot çka? Sa herë çka lexon, ai mundohet me gjet vetvetin e vet te çeto ajete. A është ai çati apo nuk është çaj çati? Çiki është çaj i cili do thot veshët apo stoliset apo ngritet me fjalët e Allahut apo me urdhat të cilat Allahu dhe Xhelali ka prunë Kur'an. Ai për të është sikur pasqyre përmes të cilës e dallon veprat e mira dhe të këqija. Do thot Kur'ani faktikisht për këtë njeri është sikur ajo pasqyrja. Kur dalësh përpara pasqyrës, e këqir ai ki kapuçin drejt apo shtrem, ai ke përtheku pullën, ai ke vënë kravatën, ai ke mshël pullat. E që shtonë pra koga Kurani për ka? Për besimtarin e mirë, i cili e shef vetë vetin e vetë se ashtë taman apo nuk ashtë taman. Andaj, kur e lexon ata, ndalet prej atyre gjërave për të cilat Allahu ka tërhequr vërejtjen dhe e ka para lajmëruar. Friksohet për ato vepra për të cilat Allahu e ka friksuar, që nëse i vepron, do të kap dënimi, dhe nëse nuk i vepron ato vepra me të cilat i ka inkuajruar Allahu, ai dëshiron ti veproj sa më shumë dhe shpreson të bëhet prej atyre që i veprojnë. I tillë është ai i cili e ka lexuar Kur'anin ashtu siç e meriton dhe është kujdestar për leximin, mësimin e tij ashtu siç na mëson Allahu. Për të në ditën e gjykimit, ha, për qëtë njeri, i cili do thot mundohet me e gjithë vetë vetin e vetë, e të ajetët që ka folin për frikën dhe Allahu dhe gjilal frikët, të ajetët që ka folin për gzim, gzohet, të ajetët që kanë për urdhën, i zbaton, të ajetët që kanë për ndales, ndalohet, a përton, që ki njeri, do thot që ki njeri që ka, e ka ledzuhet dhe ka mësu, do thot Kur'anin, për ta që ka në ditin e gjikimit Kur'ani dhe të dëshmoj në favor të ti, do thot ka marrë Kur'ani, edhe ka me dëshmu për para Allahu dhul Gjilal, edhe ka me thonë, o Zot, që ki ashti cili më ka ledzu, edhe që ki ashti cili më ka praktiku. Dhe thot, keme pasën Kur'anin, shefadji, ditën kur dash për para madhnisë a Allahu dhul Gjilal. Dhe thot, ka me dëshmu në favorin tanë. Madje, do të ndërmjetsoj për të, dhe thot, ka mu bon shefadji, do të shëqëroj ata në varë. Dhe thot, Kur'ani ka me arë me tije, në varë, ka me të bon, dhe thot, shëshni, dhe do të jetë siguri për të, do të jetë çka siguri në ditën kur dash përpara Allahut dhe xhel, garanci. Do thot, ti çka ke garanci çta? E po ti, unë kam Kur'anin garanci, pse se e kam lexuar edhe jam mundu do thot me praktiku çashtu që shkruan ta. Do thot, kush koka çki, çki njer. Që ka këtë cilësi të leximit të Kur'anit, i bëhet dobi vetvetes së tij dhe familjes së tij. Do thot, jo veç Athina, po edhe familjes. Për atë arsye do thot disa pjesë dietarëve thonë çaj shka e ka mësuar Kur'anin përmendsh babai vet, edhe nana i vet kur dalin përpara Allahut dhul Xhelal kanë me pasën çka një pesë lirë. Disa thonë kanë me pas një kunor, ha? E cila kunor do thot është me margaritar, me gurdhë të shmushëm, një guri i çasaj kunore apo një guri i çatina pesë lirçit është më i shtrenjtë se dunjoja në të cilën do thot na jemi. Kush? Jo Hafizi, baba i Hafizit edhe nana i Hafizit. Parëmendoj, do të thotë çfarë vlere. Jo ai shka e ka mësu, po baba edhe nana për hatër të Hafizit tina. Disa thonë që Hafizat
e kanë derejën e shehidve. Shehid, shka e ka dhonë shpirtin e vetë për hirë të Allahut dhe gjilal, me mbroj dinë në Allahut, dhe thotë që shte e kanë derejën kush, edhe hafizat, shka dëshbojnë, apo bojnë shefat për Allahut dhe gjilal, për 70 veta, për familjen e tinëve. E isha Allahut dhe gjilal, ishtonë numrin e hafizave, në mesin tonë, me bojnë shefat dhe thotë për neve. Thotë, dobija, mirësia e të gjitha të mirave në të dy botrat, jo vetëm që i kthehet ati, dhe thotë hafizit, qaj shka e ka lexu Kur'anit dhe punon si pas Kur'anit, por edhe prinderve dhe pas arsve të ti. Dhe thotë, kanë dobi kush, dhe thotë baba e nana, po kanë dobi edhe fëmit e hafizit, isha Allahu dhe gjilal, na bëjnë pitinve, shka e lexojnë Kur'anin, edhe mundohemi me e praktiku dhe me e zbatu. Allahu dhe gjilal në e falë gabimet, Allahu dhe gjilal në bëjnë për atin dhe shka e lexojnë Kur'anin, edhe na bëjmë për atin dhe shka mundohemi me shti këtë Kur'an, na për zemra tona, na për punët e tona, na për familjet e tona, e kulu kauli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi, rabbil alemin.